mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Aktori i humorit Gazmen Paja është një emër i njohur që nuk ka nevojë për shumë prezantim, sepse ai prej vitesh ka qenë pjesë e ekranit dhe rolet e tij në spektaklin Portokalli vështirë të harrohen. Aktori i humorit është martuar me vajzën bukuroshe të quajtur Ira Seferi. Dasma e tyre mori vëmendje të gjerë në media dhe ceremonia ishte një ndër më të komentuarat. Në media u publikuan momente nga celebrimi dhe më pas nga atmosfera me sëftuarve. Të dy dukeshin mjavës bukur së bashku dhe ditën e dasmës ishin 300 sëftuar. Nëse qifti shihet në foto, duket se kanë pak diferencë, por si pas miqve të tyre, aktori dhe bashkëshortja e ti kanë rreth 17 vite diferencë me njëri tjetrin. Por, për disa kohësh, aktori humorit e ka braktisur skenën dhe në fushatat e Parti Socialiste, ndodhë shpesh që e shenë në kratën ministrave të qeverisë, por ka pasur edhe raset e tjera që e kemi parë së bashku me Kryeministin Rama në tavolina diskutimesh. Aktori i njohur i humorit është bërë zyrtarisht pjesë e fushatës e Parti Socialiste, dhe mësohet se ka ambicje të bëhet deputet. Kërë i bashkjaku Erion Veliaj e prezentoj Gazmen Pajen si një njëri të ndershëm që i është bashkuar Parti Socialiste. Por, aktori i humorit të portokalis, Rezard Veleshnja, ka lëshuar një deklarat të fort për kolegun e ti, Gazmen Paja. Kërë u pyet se cili prej kolegve të ti është imbivlerësuar, a i zqodhi emrin e pajës, duke pretenduar se po shfrytëzohet nga politika e cila më pas e mbi vlerëson për ta shpërbluer. Rezerve Leshnja u shprej se pajon e mbi vlerësojnë nga që është piesë e politikës. E mbi vlerësojnë sepse mërë piesë në politikë. Politika ka emër të pisët dhe ajo kërkon të pastrohet me figurat e artit. Dhe kë kemi t'i shkate pastër, kemi aktorin dhe me këtë rast e mbi vlerësojnë se duhet t'a shpërblejnë pas kësaj deklarate të bërë nga kolegu i ti, Gazment Paja, ka preferuar të mos reagoj. Kujtojmë gjithashtu se një kolegu i ti, Erion Isai, falë mbështetjes që mori nga politika, u bë papritur kërë e bashkja ku e rsekës. Faleminderit që na ndoqët. Bëjini subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, jeni atë me miqtuaj.